Në vitin 2019, Özlem Tureci, e cila themeloi kompaninë gjermane BioNTech me bashkëshortin Ugur Shahin, ishin duke punuar për të gjetur rrugët se si mund të shfrytëzohej sistemi imunitar i trupit për të luftuar tumoret, kur të dy mësuan se një koronavirus i ri po infektonte njerëzit në Kinë. Çifti vendosi të provonte teknologjinë mRNA, për të cilën kishte punuar prej 2 dekadash. It pays off to make bold decisions and është me vlerë kur merr vendime të guximshme dhe kur beson se me një ekip të mirë mund të zgjidhësh çdo problem dhe pengesë që të del përpara, tha zonja Tureci për televizionin Associated Press. Deri më sot, 10 miliona njerëz në të gjithë botën kanë marrë vaksinën që ata krijuan së bashku me gigantin farmaceutik amerikan Pfizer. Ndër sfidat më të mëdha për kompaninë e vogël në Mainz të Gjermanisë, ishte se si të kryeshin prova klinike në shkallë të gjerë në rajone të ndryshme dhe si të rritej procesi i prodhimit për të përmbushur kërkesën globale. Tureci, e cila ka lindur në Gjermani nga emigrant turq, tha se kompania ju drejtua qysh në fillim enteve të mbikëqyrjes mjekësore për të siguruar se lloji i ri i vaksinës do të kalonte nëpër kontrollin rigoroz të rregullatorëve. Mes shqetësimeve të përhapura këtë javë në Evropë për vaksinën britaniko-suedeze AstraZeneca, zonja Tureci hodhi poshtë idenë se kompanitë në garë për vaksinat mund të kishin vepruar me neglizhencë për të nxjerrë sa më shpejt një produkt në treg. There is a very rigid process. Ekziston një proces shumë rigoroz dhe procesi nuk ndalet edhe pas miratimit të vaksinës, tha ajo. Në fakt, ky proces vazhdon tani në të gjithë botën, ku rregullatorët po përdorin sisteme raportimi për të kontrolluar dhe vlerësuar çdo vëzhgim të bërë me vaksinat tona ose ato të tjera, tha shkencëtarja. Zonja Tureci tha se ajo dhe kolegët e saj e kanë marrë që të gjithë vaksinën BioNTech. Emri i kompanisë BioNTech është bërë gjithnjë më i njohur gjatë pandemisë dhe po ashtu është rritur edhe vlera e saj monetare. Shkencëtarja thotë se kompania do të jetë në gjendje të përdorë fonde tepër të nevojshme për të ndjekur synimin e saj të parë, krijimin e një metode për të luftuar kancerin. Zonja Tureci u pyet se kur mund të jetë gati një terapi e tillë. Është shumë e vështirë të parashikohet, por ne presim që brenda vetëm disa viteve të kemi vaksinat kundër kancerit në ato vende ku mund t'u afrojmë njerëzve. In Anerkennung der um die Bundesrepublik Deutschland erworbenen Presidenti i Gjermanisë Frank-Walter Steinmeier u dorëzoi atyre sot në Berlin urdhrin e meritës për shërbime të veçanta, medalja më e lartë e Gjermanisë. Entwickeln können, der nicht nur vor der Erkrankung schützt, sondern es gibt auch erste Hinweise.